I llastojnë pak gjyshrit, nipërit dhe mbesat? Duhet i llastojnë pak. Duhet? Po. Është rregull. Janë gjyshër, po. Rregull i artë. Është një rregull i artë, ndërkohë që prindrit janë ata që vendosin rregulla, apo jo? Po. Soli i thotë, për shembull, ke shtëpi, nën nëse dhe ke arit, se kështu i thotë gjyshit, e tretë në emër, bëhet çfarë të duash. Dhe atë, po, dhe atje kjo merr luajm për shembull make-up-e. Për shembull çfarë bënti që nuk e bënte shtëpia me mamin e babait? Luajm me çfarë luani? Me jasiqe. Po. Bëjmë një dy luftime me jasiqe. Po, me make-up. Çfarë bëjmë me make-up? E bëjnë edhe me make-up. E luajn ti. Po ti nuk ke telefonin që të të tregoj. Jo, nuk ka, e skam telefonin që ti tregoja tani se si më bën kjo dhe më thot shiko, sepse ose ndërkohë luajm sikur ne po shesim tani dhe kjo ka marrë dhe kasën edhe fillon ose i marrim lodra dhe i vendosim. Ma përshofim një film. Po, më tregu dhe pak ti Solejt. Ose luaj me doktoresha. Kush viziton kë? Unë vizitoj kuklat e mia. Ti je doktoresha. Po. Ti do të bohesh, ke dëshirë të bësh në doktoresh, çfarë ke menduar? Po do të jesh këshu në televizion, se më thejshë i dalë që 2 vjeqe, ke pak pasion të televizionin. Po. E ke, e? Po. Dhe kështë dëshirë të prezentonim këshu bashkë në të dyja, ti shë këshu për ditë në televizion duke folur, e? Unë në fakt nuk e kam vendosur që do bëjmë kur të rritem. Se ke vendosur ende, po ti je 8 vjeqë thej që bënë së shpejti. Po ke menduar se qëfar të pëlqen të bësh, përveç fakti që ke njësur të shkruash një libër, qëfar të pëlqen tjetër të bësh? Të meresh në shatë kërcesh? Me që meresh? Të tregoj një që këtë agresur? Të këndoj. Të këndosh? Soli, këndosh. Unë jam në kanto. Je në kanto. A të pyet, mund të kërkoj të këndosh diçka të vogël për mua? Po, atë që ke kënduar. Tani. Tani, tani. Ja, se gjithë po të dëgjoj tani. Jepi. Tani. Po. Po, tani. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and the song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses spring through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Bravo! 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 Edhe e këndoj Gjuan Kapela, pa, nuk ishim mundësi të kishim një bazë instrumentale. E diqa ndovë në shpinë tonë kur vjen kjo? E në shonaj shumë zërin, sa që unë i them fëqinjve që kemi poshë të mgjimi, mos është jetësoni se nuk po këndoj unë, po është Solej dhe të gjithë e din që ka ardhur Solej ke nëna. Sepse fillon këndonë. Po, se bëj, dalim ne atë për para, nëna dhe gjyshi më prezentojnë mua dhe unë këndoj, këndoj. Po, mirë shiko t'i merë ke vëmëndjen edhe nga publiku i lagjës. Po, neve jemi mësuar që këto gjëra i kultivojmë në shpi. Do me të një bëjmë gjërat me orarë. Një moment kemi këngën, pasaj kemi gatimin, pasaj kemi libri në fund. Sepse kemi vendosur që... Po, libri nuk e kemi shkruar shumë, po tani do vjohoj. Jo për të shkruar librin. Për ta konceptuar. Jo, po se lexojmë dhe libra. Po, harrua, harrua. Për shumë, libri më i bukur që po lexojmë tani cili është. Si e ka e më që patu? Në fakt, mua më pëlqen shumë Capaculli dhe Kapiten Brekushi. Që po i lexon tani gjatë verës. Po, kemi marrë edhe Hajdin. Ka marrë dhe Lizën në botën e çuditërave. Fantastik është edhe ai.